Moderatori Arbana Osmani ishte e pranishme në natën finale të X Factor Albania, kur rrofeu dhe largimin e saj nga televizioni. Ajo tregoi se 2 vite më parë kishte vendosur të largohej nga moderimi i Big Brother VIP dhe se mezi po priste që ai edicion të mbaronte, pasi sipas saj po humbiste veten e saj, diçka më të rëndësishme se suksesi, ambicia dhe parat. 2 vite më parë, ndoshta në këtë orë, në një studio të madh me shumë drita, në programin që kishte mbërthyer shqiptarët brenda dhe jashtë kufive, e vetmja gjë që mezi po prisja të ndodhte, ishte që ai program të mbaronte. Isha në pozicionin më të lakmuar që një prezantues televiziv mund të ketë: audiencë maksimale, suksesi i jashtëzakonshëm, rroga me shumë zero, kontrata marketingu dhe tituj nëpër portale. Kushdo që ishte afër meje aso kohe dhe dëgjonte që thoja se vitin tjetër nuk do të isha më në prezantimin dhe drejtimin e Big Brother, më thonte se po ja fus skot, se po bëj shumë gabim. Është maja e spektaklit, do të ishte fundi i karrierës time. Do të më mbylleshin të gjitha dyert në Top Channel, se nuk ka asnjë njeri të pazëvendësueshëm, se do pendohesha. Natyrisht një pjesë dolën të vërteta. Unë vendosa të largohesha, jo pa keqardhje, se po humbisja diçka më të rëndësishme se suksesi, po humbisja veten time. Edhe pse ka bërë për herë punën që ka dashur, Arbana ndan me publikun atë pjesë që i kishte munguar aq shumë dhe mbase i kishte tjetërsuar. Një mesazh ky që nuk është fama, suksesi, parat apo klikimet, elementet që na bëjnë të ndihemi të gjallë dhe të kompletuar.